Deputetët e Partisë Demokratike, Jorida Tabaku dhe Jarbi Agaliu, i bëjnë thirrje qeverisë të pezulloj pagesat abuzive të koncesioneve, në mënyrë që të krijojnë mundësi për të ndihmuar vërtet shtresat në nevojë përballë krizës së çmimeve. Tabaku kritikoi paketën antikriz të qeverisë, duke theksuar se e kemi të bëjmë vetëm me një ndryshim rutinë të buxhetit. A mund diskutojmë për këto shifra që është arake, kur nga ana tjetër vazhdojmë paguajnë inceneratorët, kur nga ana tjetër vendosen 80 milionë euro në dispozicion të bizneseve që marrin tendera e koncesione? Në qoftë se do ishin kursyer dhe në tenderat e organizuar nga qeveria, nga administrata publike, nga gjithë institucionet e linjës, do ishte marrë vlera më e ulët në çdo tender, vetëm këtë vit do ishin kursyer 385 milionë euro. Ndërkohë që qeveria i ka dhënë tenderat me 99% vlerës dhe vendos dhe fondën të dispozicion po për këto kompani. Ndërkohë që për gjithë ekonominë shqiptare vendos 50 milionë euro dhe i gënjen pensionistët me 33 lek në ditë. Asnjë buk nuk blejnë dot pensionistët me këtë çmim. Është thjesht një tallje e radhës, një ndryshim i radhës i buxhetit që nuk i përgjigjet nevojave. Edhe deputeti Jarbi Agaliu e cilësoi që sharake paketën antikriz, pasi sipasi qeveria po ofron vetëm lëmosh. Nëse do të marrim total vlerën e shportës në shtator të para një viti ka qenë 1680 lek dhe sot ai shkon në 2970 lek. Pra brenda vitit shporta është rritur me 76.7%. 79% e shqiptarve emigrojnë sepse e kanë të pamundur për të përballuar jetesën e tyre këtu në raport me çfarë marrin të ardhurat dhe koston e jetesës. E pyetur nëse do të marrin pjesë në protestën e thirrur nga Partia e Lirisë para inceneratorit të Tiranës, Tabaku tha se është e rëndësishme që kushdo të protestojë në lidhje me shkeljet e kësaj qeverie. Besoj që është shumë e nevojshme që kushdo të protestojë për çmimin e energjisë elektrike, për vjedhjen, për korrupsionin, kudo qoftë.